Në 9 qarqe të vendit ka nisur të aplikohet skema e re e ndihmës ekonomike. Një skemë e cila duket se ka ngjallur edhe pak kënaqësi, shumë qytetarë kanë telefonuar në News 24 duke deklaruar se nuk janë pjesë e kësaj skeme. Çfarë është kjo skemë, cilat janë rrisit dhe si përgjigjen zyrtarët e Ministrisë së Mbrojtjes Sociale këtyre pakënaqësive që vijnë nga ana e qytetarëve? Për këtë do të flasim në rubrikën Opinion me zonjën Denata Seferi, drejtore e programit të zhvillimit shëndetësor dhe mbrojtjes sociale. Përshëndetje, mirë se erdhët zonja Seferi, kënaqësinë t'ju kem në studio. Fillimisht, çfarë është kjo skemë e re? Në fakt, kur flasim për një skemë të re, flasim për një skemë që sot është shtrirë në 9 qarqet e vendit, ashtu siç ti e përmende. Sepse fillimisht kemi bërë një pilotim në 3 qarqet e vendit, në Tiranë, Durrës dhe në Elbasan, ku kemi testuar sistemin e ri. Dhe më pas jemi shtrirë në gjithë vendin duke filluar që nga ky janar i këtij viti. Në këto 3 qarqe ka rezultuar me sukses? Skema apo ka patur probleme? Skema ka rezultuar me sukses sepse ka pasur shumë risi dhe përparësi mbi skemën e vjetër. Po, që janë? Gjëja më kryesore janë kriteret jo përjashtuese. Sot çdo kush mund të aplikojë në skemën e re të ndihmës ekonomike dhe të bëhet pjesë e saj sigurisht nëpërmjet kritereve të përcaktuara me vendimet e Këshillit të Ministrave, me akte nënligjore dhe sipas ligjit. Ajo që është shumë e rëndësishme, në fakt është që është një skemë e digitalizuar, një skemë transparente, një skemë që synon që të fusë në skemë që të fusë brënda, si të thuash, kupolës së saj, të mbrojtjes sociale, ato familjet të cilat janë vërtet më në nevojë. Familjet e shënjestruara, të targetuara dhe që janë më të varfrat e më të varfërve për të futur pikërisht në mbrojtjen e mbrojtjes sociale. Pra këto familje mund të bëjnë vetë një aplikim ku të deklarojnë se ka nevojë për ndihmë apo jo, sepse janë të varfra. A din këto njerëz ta bëjnë këtë aplikim fillimisht, a din ta bëjnë? Çështja është një skemë më e thjeshtë se sa duket. Është një skemë për qytetarët, e cila është më afër tyre. Është e digitalizuar apo jo? Është e digitalizuar, por është më afër tyre. Ata do të bëjnë të njëjtën gjë që kanë bërë dhe më përpara. Do të shkojnë tek administratori shoqëror i njësisë administrative ku ata jetojnë, aty ku e kanë atë më të afërtën, njësinë administrative. Nëse deri dje shkonin me 10 dokumentacione, me vërtetime të tim taksat nga papunësia etj, sot do të shkojnë me 2. Por, pavarësisht kësaj, do të plotësojnë vetëm një formular në mbikëqyrjen apo supervizimin në kuptimin e mirë të fjalës të njësisë administrative. Pra, ku ata edhe orientohen dhe udhëhiqen për të hedhur të gjitha të dhënat që ata kanë. Sepse i kemi mshuar shumë kësaj risie, e cila ka të bëjë me plotësimin e formularëve, me deklarimin, me vetë deklarimin e tyre, sepse është e rëndësishme që mos kemi të minimizuar çështjen e gabimeve njerëzore, sepse kuptohet që në momentin në të cilin ti deklaron, ke edhe momentet në të cilat nuk di ti përgjigjesh pyetjeve të përcaktuara në formular. Janë pyetje shumë të thjeshta, por çështja është që nganjëherë edhe gjatë testimit që kemi parë në 3 rajonet pilot, implikohet çështja e aseteve. Pra, shpesh herë bëhen deklarime, kuptohet flas gjithmonë për raste në cilat nuk kemi deklarime të rreme. Nuk kemi deklarime për të cilat kemi kapur gjysmën e personave të cilët kanë deklaruar dhe kanë gjatë verifikimeve ka dalë krejt e kundërta. Pra, që ka të bëjë me abuzuesit. Për verifikime do doja t'ju pyesja. Pra, hapi i parë le të themi është një familje plotson këtë formularin që ju thoni se përmban pyetje jo të vështira, por edhe nëse janë të vështira, mbi kryefamiljarin apo kryefamiljaren, pra njeriu që plotson këtë formular, është dikush që e mbikëqyr, një punonjës si njësisë administrative ku banojnë këta persona. Çfarë ndodh më pas? Si bëhet verifikimi i këtyre të dhënave? Verifikimi është automatik. Qytetari në momentin që plotson këtë formular, thjesht e ka mbyllur detyrimin e tij. Është administratori shoqëror i cili përcjell këto të dhëna tek Drejtoria Rajonale e 12 qarqeve të shërbimit social shtetëror. Dhe më pas bëhet verifikimi automatik që do të thotë lidhje në kohë reale online me të gjitha institucionet tek të cilat duhet të merren vërtetimet, e cila ka të bëjë pikërisht me verifikimin për shkak të punësimit të tyre, për shkak të pagesave të sigurimeve shoqërore, për shkak të pronësisë aseteve, etj. Të gjitha këto, si të thuash, përmbledhja e tyre është pikërisht deklarimi apo vetë deklarimi që bën individi. Dhe kjo skemë digitale në fakt ka pasur përparësitë e saj në lidhje me abuzuesit. Shumë prej tyre janë përjashtuar pikërisht sepse kanë bërë deklarime të rreme. Ata figuronin me biznes, figuronin me pagesë,
pra tentatim taksa dilnin që paguanin dhe ishin të punësuar për te biznesit, dhe ishin të punësuar dhe nuk e kishin deklaruar dhe kërkonin që të përfitonin nga skema ndihmës ekonomike. Sa është numri këtyre familjeve? Kjo është më e pranishme në fakt, Ola, më lejo të them, është më e pranishme në 9 qarqet e vendit, sepse aty kemi pasur dhe një ndihmë ekonomike të pjesshme, pra ku vendimarrja për të bërë pjesë ndihmës ekonomike ka qenë pikërisht e këshillave bashkiak, e pushtetit vendor, administratorëve me propozimin e tyre. Por duke pasur një ndihmë ekonomike të pjesshme, kishim edhe një shpërndarje, si thuash, të buxhetit në mënyrë jo të drejtë, duke menduar që mund të jepet ndihmë ekonomike dhe atyre familjeve që nuk janë realisht më të varfrat për të marrë një ndihmë ekonomike. Ka rezultuar nga ky sistem që shumë familje me një individ kanë marrë ndihmën ekonomike duke mos i dhënë përparësi familjeve me 3-4 individ të cilët kishin dhe fëmijë në përbërjen e tyre, për te abuzuesve. Kështu që kjo është një skemë e cila është një ndarje e padrejtë dhe targeton më shumë të familje, por sot çfarë ndodh? Sot ndodh që nëse një familje merrte deri në 2000 lekë të reja, 1000 lekë të reja nga këshillat bashkiake apo nga vendimarrja e tyre, sot merret një ndihmë ekonomike e plotë. Pra, kjo është një ndihmë ekonomike. Do jetë fitues, gjithmonë. Nëse do të jetë fitues, nuk diskutohet, por nëse do të jetë dhe një familje me 3-4 antar dhe mbi 4 antar, arrihet që të përfitohet dhe më shumë sepse ka subvencione shtesë që kanë lidhje me arsimime, me nxitjen për arsimim, me vaksinimin e tjerë. Pra janë të gjitha skema subvencione, të cilat plotësojnë skemën e mbrojtjes sociale. Nëse ti je përfitues i kësaj skeme të re ndihmës ekonomike. Sa familje keni gjetur abuzuese, le të themi, deri tani? Ne jemi në fazën në të cilën në fakt po verifikojnë realisht dhe sinqerisht nuk dua të t'jap një numër, është numër i lartë i abuzuesve, por duke qenë se kemi shumë familje të cilat janë me status pritje, kështu quhet në sistemin e digitalizuar, nuk mund t'japim një shifër, sepse akoma nuk ka përfunduar si thua verifikimi real i tyre. Janë të detyrueshme verifikimet në familje, sepse shpesh herë nuk duam që të gjendemi përpara faktit që ka një familje realisht shumë të varfër, një familje e cila duhet jetë pjesë e kësaj skeme ndihmës ekonomike dhe mund të përjashtohet vetëm për shkak të mosbërjes së verifikimit në familje. Është shumë e vështirë, shërbimi social shtetëror sot është në këmbë, ministria është në këmbë në një gjendje alerte, ku edhe të gjitha grupet e kontrollit kanë shkuar dhe janë pozicionuar nëpër rajonet e vendit pikërisht për të mbështetur dhe për të pasur në kohë reale të dhënat të cilat si thua përgjithësojmë, por që në të njëjtën kohë arrin domethënë që t'japin një verifikim real të familjeve dhe të gjendjes së tyre sociale ekonomike. Zonja Seferi, personat e përjashtuar deri tani kanë rezultuar vetëm familja abuzuesesh, pra janë abuzive në kuptimin që kanë gënjur për gjithçka kanë deklaruar në formularin që kanë plotësuar apo jo vetëm? Pjesa më e madhe e familjeve janë abuzues. Janë abuzues të cilët kanë deklaruar dhe në verifikimin e statusit të tyre real të familjes kanë rezultuar që kanë bërë deklarime të rreme. Gjithsesi, ne jemi në këmbë si ministri pikërisht për të mbështetur këto familje të cilat mund të ketë pasur edhe gabime njerëzore dhe mund të ketë pasur ndonjë problematik në plotësimin e formularëve. Por në këtë rast Ola nuk janë lënë vetëm bashkitë. Pra, ka qenë një politik me një vizion të qartë, e cila ka mbështetur edhe bashkitë duke i dhënë një fond deri në 6% të mbrojtjes sociale, e cila realisht plotëson është dyfishuar, sepse ka qenë 3%, madje më përpara ka qenë 3%, por nuk ka qenë vetëm për ndihmën ekonomike, ka qenë edhe për shërbimet sociale. Pra kishte bashkitë të cilat e përdorin dhe për shërbimet sociale. Personat që përjashtohen dhe që jo domosdoshmërisht mund të jenë abuzues, ata përfitojnë nga ky fond apo? E përfitojnë ata persona, dy janë kriteret kryesore. Përfitojnë ata persona ose ato familje që janë realisht të varfra dhe dalin nga verifikimi realisht në gjendje të rënduar social-ekonomike. Por që nuk janë fituese të skemës. Por që nuk janë fituese të skemës dhe që janë pjesë e kësaj skeme duke i lënë këshillave bashkiake ose duke i lënë si thua pushtetit vendor nxjerrjen edhe të kritereve të tyre. Pra, në qoftë se ne shikojmë fenomene të caktuara ku ata që kanë aplikuar janë vërtet të varfër dhe nuk mund të futen në skenën e ndihmës ekonomike, pushteti vendor me kriteret e tyre duke prioritizuar dhe disa kategori që ai mendon se janë prekur më shumë apo që duke i njohur vetë familjet dhe statusin e tyre mund t'i mbështesi, do të përdori fondin deri në 6%. Theksoj që është një fond i akorduar, një buxhet shteti i cili nuk është i reduktuar, është një buxhet i cili përdoret edhe duke e rritur këtë buxhet, përdoret për gjithë ato familje ndihmës ekonomike të cilët i rritet masa e ndihmës ekonomike. Pra, nëse familjet merrin një ndihmë ekonomike të
reduktuar, sot e kanë të plot dhe e kanë mbi masën duke përfshirë edhe subvencionet. Kjo do të thotë që ato familje, të cilat janë realisht në nevojë dhe që janë pjesë e këtij sistemi të ri të ndihmës ekonomike, mbështeten realisht për të qenë pjesë e kësaj skeme, por nuk jemi mjaftuar me kaq, sepse ajo që është risi e kësaj skeme është çështja e punësimit. Pra, ka shumë antar të familjeve të skemës ndihmës ekonomike, të cilët janë edhe të përjashtuar, sepse pjesa më e madhe e tyre janë në moshë aktive pune dhe qeveria është duke ngritur një skemë të re ndërmjetësimi për punësim për të gjithë personat në moshë aktive pune. Çka do të thotë? Që janë realizuar marrëveshje nëpërmjet shërbimit social shtetëror dhe shërbimit kombëtar të punësimit, pikërisht për ta thënë më thjesht, për të telefonuar çdo person i cili është në moshë aktive pune dhe për të gjetur një punë të qëndrueshme dhe të përshtatur mbi të gjitha për çdo aplikant të skemës ndihmës ekonomike që nuk përfiton nga kjo skemë. Kjo është në një farë forme një përgjigje që ju i jepni të gjitha atyre njerëzve që kanë telefonuar, siç e përmenda në nisje të kësaj bisede, në News 24 dhe janë ankuar se janë përjashtuar padrejtësisht ata nga skema e re ndihmës ekonomike. Ata do duhet të presin sepse ndoshta shumë shpejt i vjen një telefonat dhe i thotë se jenë moshë pune, kështu që të kemi gjetur një punë. Kjo është ideja. Jemi duke hartuar listat, të cilat i presim pikërisht nga njësitë e qeverisjes vendore, listat me numra telefonit të gjithë atyre që kanë statusin real, familjeve të skemës ndihmës ekonomike real të varfër, të cilat do t'i përcillen shërbimit kombëtar të punësimit nëpërmjet shërbimit social shtetëror. Ka persona të dedikuar, të cilët në mënyrë të veçantë do të merren vetëm me këtë punë. Ju zonja Seferi pak më parë deklaruat se po ka patur edhe përjashtime ndoshta për gabime njerëzore, të atyre njerëzve që ndoshta e kanë merituar të jenë pjesë e skemës së re të ndihmës ekonomike. Përse nuk u punua që kjo të mënjanohej? Sepse janë administratorët shoqëror të cilët plotësojnë formularin apo ndihmojnë individin për të plotësuar kërkesën për të marrë pjesë në skemën e re të ndihmës ekonomike. Nuk mund të themi që gabimet njerëzore janë të pashmangshme. E kuptoj. Çështja është se shpesh herë bëhen padashje dhe duke bërë një deklarat në vend të një tjetre, apo duke plotësuar një rubrik në vend të një tjetre, duke pasur një sistem të digitalizuar, paraqet edhe problemet e veta. Kjo jo për shkak të sistemit të digitalizuar, por për shkak të deklaratës dhe marrjes së këtij informacioni në një sistem të digitalizuar transparent, i cili nuk mund as të fshihet as të preket. Pra, gjë që do të thotë që mund të jenë penalizuar edhe për shkak të disa gabimeve njerëzore. Por e kanë shansin për të rihyrë në ajo që unë dua të ritheksoj dhe të them është pikërisht që ata duhet të aplikojnë dhe të riaplikojnë sërish për të bërë pjesë e skemës ndihmës ekonomike. Po theksoja pak më përpara që ata persona të cilët janë në moshë aktive pune do të duhet që shumë shpejt të thriten nga institucionet në mënyrë që ata të bëhen pjesë e kurseve të formimit profesional, nëse ata nuk kanë një profesion. Dhe flitet për një periudhë 3 mujore, të cilët do të marrin pjesë në kurset e formimit profesional edhe me pagesë, duke dhënë dhe një pagesë për ta, në mënyrë që pas përfundimit të këtij kursi të kenë një punësim të qëndrueshëm. Nuk mund të qëndrojnë në skemë familje të cilat nuk dalin kurrë nga gjendja e varfërisë 15 apo 20 vjet. Të doja t'ju pyesja, sa mund të qëndrojë një person brenda kësaj skeme? Sipas legjislacionit të ri të skemës ndihmës ekonomike, mund të qëndrojnë vetëm 5 vjet. Vetëm 5 vjet. Vetëm 5 vjet. Në ndërkohë duhet të kërkojnë të tjera mundësi për të mbjetuar ose jetuar mirë. Përveç se të kërkojnë të tjera mundësi, ata do të ndihmohen që të gjenë një punë të denjë dhe të qëndrueshme për ta, në mënyrë që të dalin nga ky status varfërie. Dhe në momentin që kjo punë gjendet, automatikisht del nga skema personi? Absolutisht po. Okej, ju pak më parë më thatë se nuk doni, ju thatë se është një numër i lartë, por se nuk doni ende ta publikoni sa është numri atyre që janë përjashtuar deri në këtë momente nga skema. Po në ndërkohë, mund të na thoni zonja Seferi se sa është numri atyre që kanë përfituar deri tani? Nga skema e re nuk është se nuk dua të jap një skemë, një numër të kësaj skeme, apo nuk duam të bëjmë një deklarat. Nuk duam që të jemi shumë të saktë, dhe për të qenë të saktë do të na duhet akoma që të përpunojmë të dhënat nga sistemi digitalizuar. E vetmja e dhënë reale, të cilën ne edhe mund ta publikojmë dhe ta deklarojmë sepse është
është e dukshme në sistemin e digitalizuar, është pikërisht çështja e 18.000 familjeve të reja, të cilët kanë aplikuar dhe janë futur në skemën e ndihmës ekonomike. Pra kemi rreth 18.000 familje aplikuese të reja me statusin e varfërisë, por duke menduar që ka një numër abuzues shumë të madh në këtë skemë dhe duke pasur parasysh dhe numrin e verifikimeve online, të cilat po vazhdojnë të bëhen, përfshirë dhe verifikimet në terren, kjo është arsyeja për cilën ne nuk arrim dot që të japim një shifër të saktë dhe duam realisht të jemi të saktë. Unë ju falenderoj shumë për prezencën tuaj në studio dhe për gjitha këto informacione që thatë, kam përshtypjen që ka munguar ky informacioni për qytetarët. Do duhet të kishit shpërndar më shumë informacion në mënyrë që qytetarët ishin më të qetë, sepse ka pasur shumë ankesa. Unë ju falenderoj në fakt për ftesën dhe që na dat mundësinë që të shprehemi, ka pasur një fushat komunikimi të gjerë, por me sa duket duhet të shkoj realisht në terren, domethënë tek familjet në nevojë, pavarësisht faktit që këto janë informacione të cilat janë shpërndar dhe nëpërmjet strukturave tona rajonale. Faleminderit shumë zonja Seferi, ju uroj punë të mbar në vim.